Ledzimi și krimi te sint. The prate apostive, kreu, kar. edhe në tërsa ta ishin duke i folur popullit, erdhen në bjata priftrin dhe i pari tempullit e sa duqenjt, duke u zemëruar, sepse mësonin popullin dhe predikonin në gjallin pre sëfdekurish me antë i suit, edhe vunë duart në bjata dhe i vunë në nëruajtje deri të nesërmen, sepse tashmë ishte ndaj të ngrysur. Edhe shumë nga ta që dëgjuan fjallën, besuan dhe u bën numri njerëzve rreth 5000. Edhe të nesërmen u mblodhën në Jerusalem të parët e tyre dhe pleqtë e shkruesit. Edhe Ana, kryeprifti e Kajafa, e Joani, e Aleksandri dhe i gjithë sa ishin prej fare krye Edhe si vun ata në mes i pjesnin, me qfar fuqie, me qfar emri mri e bët këtë ju, atër pjetri u mbush me shpirë të shenjt e u tha atyre. O të parë të popullit dhe pleqë të Izraelit, në qoftë se në pyetemi sot për një të mirë që u bëmbi një njeri të sëmurë, me qëfar fuqie u shrua ky, le tjetë e ditur për gjithë ju dhe për gjithë popullin e Izraelit, se në emrin e Jisu Krisht Nazaretasit, të cilin ju e kryqizuat, po të cilin për ndje e njalli për së vdekurish, me antë këti që ndron ky tani për para jush i shëndosh. Ky është guri që su përfil për jush që ndërtoni, i cili u bë kreu i qoshes, edhe nuk ka shpëti me antë as një tjetri, sepse asnjë tjetër e mbër në në qilë së shtë dhenë në mes të njerëzve me antët e cilit duhet të shpëtojmë edhe duke parë gudzimin e pjetrit e të joanit dhe duke kuptuar se ishin njerës të paditur e të thjesht që u diteshin, por i njihin se kishin qenë bashk me Isuin. Edhe si shihnin njeriu në shëruar duke ndenjur bashk me ata, s'kishin se të shtëthoshin kunder. Atë her i urdhëruan ata të dalin jashtë kuvendit dhe dhanë e morën në mestyre duke thenë çtu bëjmë këtyre njerëzve? Sepse u bën një çudi e shnuar me anë të tyre. Kjo është e dukshme për të gjithë ata që rrinë në Jerusalem dhe nuk mund ta harrojmë. Po që të mos parapet më tepër në mes të popullit, leti ti friksoj më ashpër që të mos i flasin më për këtë emër asnjë njeriu. Edhe i thërritën e i porositën të mos flasin fare, as të mos mësojnë në emrin e Isuit po Pietri e Joani ju përgjigjen atyre e u thanë. Në është e udhës për para përëndis ju dëgjojmë ju më te përse përëndin, gjykoni. Sepse ne nuk mund të mos flasim përsa pa me dëgjuam, edhe ata si i friksuan për sëri i lëshuan. Sepse nuk gjenin se si ti mundonin ata, për shkak të popullit, sepse të gjithë lavdëronin përëndin për atë që u bëhë sepse një riu të ki cili u bukjo që u e shërimit ishte më tepër se 20 vjeq. Edhe si u lëshuan, erdhen të këtë tyret dhe njoftuan për gjithë sa u than atyre kërë e priftrin dhe pleqt. Edhe ata kur të gjuan me një mendje e ngritën zërin të këpërëndia dhe than. O, Zot, ti e përëndia që bëre qielin dhe tokën dhe detin dhe gjithë sa janë në ta Ti ke thënë me të gojë së shërbëtorit të David, përse shfrynë kombet dhe shkuan dërmend punë të kota? Mbretrit e dheut që ndruan dhe të parë të mblodhen bashk, kundër Zotit dhe kundër të lyërit të ti, sepse me të vërtet u mblodhen kundër birit të të shenjtë Jisu, të cilin e leve me vaj, edhe i rodi e pondi Pilat bashk me kombet e me popujt e Izraelit, që të bëjnë gjithë sa urdhëroj që për para të bëhen dora jote dhe këshilla jote. Edhe tani o Zot, vështro në kërcëndimet e tyre ndajnesh dhe i jepu pu shërbëtorve të tu të flasin fjallën tënde me gjdo gudzim, duke zgjatur dorën tënde të bëhen shërime e shenja e qudira, në emër të birit të në të shenjt i su. Edhe si u lutën ata, u tund vendi ku ishin bledhur dhe u mbushën që të gjithë me shpirë të shenjt dhe flisnin fjallën e përëndis me guzim. Edhe zemra e shpirti shumicës së tyre që kishin besuar ishte një, dhe asë një nuk thoshte për në një gjën nga pasurit e ti se është e vetja, po të gjitha i kishin të përbashkëta edhe me fuqi të madhe, apostujt i jepni në dëshmin e njali së Zotit Jisu dhe hiri math ishte mbi të gjitha ta, sepse as një në mes të tyre nuk ishte në nevoj, sepse gjithë sa kishin ara a shtëpi, i shisnin dhe silnin të shmime të atyre që shisnin edhe i vini në kembët e apostujve dhe i jepnin gjithë se cilit si pas nevojës që të kishte. Edhe Josiu i cili prej apostujve u përmiquajt Varnava, që përkëthyër do me thënë birë ngu shlimi, i cili ishte levit qipriot nga kombi, shiti një arë që kishte dhe pruri asprat e i vuri në kembët e apostujve. e <të> apostujve. rubriken rubrikën Letëzimi shkrimit të shenjt në doqët dhe apostujve kreu 4.